Të ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Ne Jemi Një, që transmetohet përmes valve të radio-televizionit më cënë çdo të dil nga ora 21 deri ora 22:30. Sonte kemi ftuar dy musafire, njëra është nga Shqipëria dhe Kosova, tjetra është nga Kosova dhe Shqipëria. Mirëmbrëma Milaim, unë kam kënaqësinë sot në fakt që të prezantoj Aida Baron dhe Edlira Qefalian, që njëkohësisht është edhe bashkëshortja jote, apo jo? Jo, hera parë, po dëgjoj, po Aida, me qënë se... Kaloj direkt e Aida që ta kaloj këtë momentin. Merresh me gjuhën Shqipe, je përkthy se kjo Qefalia shkruhet me q të fortë apo të butë? Unë ta se e kaloj. Të lutem që në gjuhën Shqipe ka q dhe q. Nuk ka... Janë dy gjëra të ndryshme dhe nuk ka... Në Kosovë nuk ka. Nuk ka shkronja të forta dhe të buta. Shio, së pari faleminderit njerë për ftesën, se hym direkte në temë dhe në temat të rënda. Dhe shumë kënaqësi që të ndaj këto minuta me juve, sepse aq më tepër për një çështje që unë dhe Eda e kemi diskutuar shumë herë, duke qenë se jemi mikesha prej vitesh dhe na ka lidhur në një farë mënyrë profesioni, që kur kemi punuar bashkë në Alba, televizionin e parë privat shqiptar, kështu që kemi qenë të dyja përkthyese dhe kemi nisur, si të thuash, me gjuhën. Me gjuhën? Me gjuhën Shqipe. Okay. Edhe me gjuhët e huaja. Shumë, faleminderit. Për ato që i dim. Dhe ai diskutimi gjëja, që ndodh shpesh në përditshmëri edhe në ndërmjet njerëzve të zakonshëm, mendoj që është një pasuri e gjuhës Shqipe. Nuk mendoj që defekti, ceni është nëse e shkruajmë që dhe që apo e shqiptojmë ndryshe. Problemet e gjuhës janë shumë të tjera dhe shumë të thella se sa kaq. Si për shembull? E para, mendoj që vitet e fundit pjesa më e madhe e të rinjve, që është një problem shumë i madh, kanë filluar të mendojnë anglisht. Nuk mendojnë më shqip. Struktura e të menduarit është deformuar, struktura e të folurit është deformuar, sepse pjesa më e madhe preferojnë të lexojnë anglisht, dhe kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri. Unë e kam vënë re edhe në Prishtinë këtë gjë. Kur isha në panajirën e Prishtinës, vitin e shkuar, shija, mbas dy vjetësh që ishte pandemia, që kishte qenë pandemia dhe panajirën nuk ishte bërë, shija që të rinjt e sotëm, pra ata 15-16 vjeçarët, preferonin të lexonin në anglisht. E njëjta gjë ndodh edhe në Shqipëri. Preferojnë më tepër të lexojnë në anglisht sesa në shqip. Dhe kjo më jep të kuptoj që gjuha shqipe në një farë mënyrë ka ndryshuar nga ai përdorim që ka pasur brezi juaj, brezi im, brezi i të rinjve sot flet një gjuhë shqipe paksa më ndryshe, më të globalizuar, është më, pra, kuptohen më mirë me botën jashtë, në përmjet anglishtes, se sa me prindrit, apo me gjyshrit e tyre, apo me kushurin e tyre që janë, që flasin të njëjtën gjuhë. Dhe ky është një problem shumë i madhë, që duhet të fillonte që nga shkollat, për të sistemuar, sepse në momentin që merë bazat e forta të shkollës, të gjuhës shqipe, që në klasën e parë, dhe për fatë të mirë, mua jam shumë e lumtur që apetarja e përbashkët është libri që e kemi bërë ne në shtëpinë tonë botuese, dhe u shpallë fituese, dhe më vjen mirë që niset çdo gjë nga apetarja. Duke pasur një apetarje të përbashkët, ne do vazhdojmë të jemi një, duke nisur edhe nga gjuha. Kështu që është një, mendoj që kjo gjë që është bërë tek apetarja, do duhet të vazhdoj edhe me gjuhët, me gjuhën shqipe në klasat e tjera. Sepse duke qënë të bashkuar në gjuhë, është gjuha që nga kam bajtur, është gjuha që e kam bajtur Kosovën, është gjuha që e kam bajtur, që e mbajtur Rilinda si shqiptar dhe ne jemi sot. Sepse me gjithë ato sulme që ka pasur qoftë Kosova, qoftë Shqipëria ndër shekuj, ne nuk do të ekzistonim. Por është gjuha që kam bjetuar, pra jemi një kombë.
Është mjeti identifikimi tonë. Nëse mund të lidhem me pjesën e problematikës që ngritja Aida, do të doja të kaloja të arsyet sepse kemi ardhur deri këtu. Duke qënë se, si që thadha Aida, ne jemi marrë shumë edhe me përkëthimin dhe jo vetëm, po me redaktimin edhe me shumë elementet e tjerë të gjuhës Shqipe, problematika, si që shofun të paktën, është se në botimet e pas 90-ës, sidomos në Shqipëri, kanë ardhur disa përkëthime jo cilësore. Dhe personat që e njihnin gjuhën originale të botimit original, preferonin të lexonin në gjuhën originale, se sa ta lexonin në gjuhën e përkthyer. Për të kapur thelbin e vërtet, jo vetëm të literaturës, po flasim për çfarë do të libri, jo vetëm në letërsi, po edhe në botime shkencore nga më të ndryshmet. Bëheshin përkthime jo të thukta, bëheshin jo profesionale, bëheshin në Google Translate. Ka shumë ujra, po. Një zimbje më vete, kështu që njerëzit detyrimisht, duke përfshirë dhe mua, unë preferoja shpesh për shumull, të lexoja një pjesë në gjuhën originale, nëse dija gjuhën originale, ose të përkthyer në një gjuhë tjetër që unë e njihja, dhe jo në Shqip, sepse në Shqip thjesht të ndjeja vetën të zhgënjur nga nivelli i përkthimit, që ishte, ose në më të mirën e rasteve një Google Translate shumë i keq. Më ndoj që në kohët e tani, do më thënë, ka ndodhur fenomeni i kundërt. Në qoftë se më përpara ne që kishim lexuar, që jemi rritur me leximin që fëmi, dhe kemi një bagazh, themi, gjusor, të pasuruar, edhe leksiku, shikonim dhe u gjendëm përpara përkthimesh të varfëra, u gjendëm përpara përkthimesh jo profesionale, sepse për të mos përdorë fjalën të shpifura. Pikërisht. Ndërkohë që tani ka ndodhur fenomeni i kundërt. Me thënë të drejtën, përkthimet vitet e fundit, të paktën 5 vjeçarin e fundit, të gjitha shpifurat janë ngritur edhe unë mendoj. Por problemi është që fëmijët tashmë në shkolla mësohen me pak. Nuk lexojnë më. Nuk lexojnë më. Dhe duke mos lexuar më, ju katandiset bagazhi i leksikut shumë i reduktuar. Nuk e kuptojnë edhe atë që do lexojnë. Dhe pavarësisht se ti i ofron një tekst shumë të mirë, një përkthim shumë të mirë, ai do ngeci, sepse nuk e ka pasuruar fjalorin me vite të tëra. Kështu që prandaj mendoj që është ngërçi i përkthimeve. Atë do të thënë, në fakt, Aida, meqense e përmendë, jemi në një ngërç në gjuhën shqipe, pra emigracioni ndoshta masiv ka sjell tek ne dhe emërtime të ndryshme. Pra ne nga italishtja e bëjmë në një italo-shqiptare të çuditshme. Mendojnë që nuk jemi mirë me gjuhën, por kjo shkon për të dyja, edhe për Edlirën, që se më kthen një përgjigje. Ndoshta për shkak të shkrimit transformim të vazhdueshëm. I shkruajm pa ë, ka humbur kjo sensi që nuk e dim kur vjet e-ja, kur vjet ë-ja, ku është dallimi. Do të thonë, më bëhet shumë problemi madhë. Politikanët ta nuk din më të shkruajnë, jo vetëm politika, por edhe më gjërë. Gjuha është në transformim të vazhdueshëm, është një le të themi si një mjetë që vazhdon dhe transformohet, pasurohet, zhvillohet, nuk mbetet në vend numëro. Janë bërë thirrje të vazhdueshme për një kongres tjetër të gjuhës, sepse ai që është bërë ka lënë anash shumë pjesë, sidomos nëse flasim për gjuhën, sidomos nëse flasim për shumë sinonimet fjalëve, të cilat kohët e fundit neve po i hasim, sidomos unë personalisht i kam hasur mes Shqipërisë dhe Kosovës, kur kam vajtur për herë të parë në Kosovë, në 80% të rasteve nuk e kuptoja çfarë po flitej. Seriozisht nuk e kuptoja çfarë po flitej për shkak të mungesës së kontaktit me atë lloj dialekti, me atë lloj gjuhe, edhe pse vija nga një bagazh shumë i pasur gjuhësor për shkak të punës. Megjithatë, mendoj që gjërat, nëse flasim Kosovë-Shqipëri, mbetemi te Kosovë-Shqipëri për të kthyer pak më vonë te pyetja jote. Nëse mbetemi Kosovë-Shqipëri, edhe procesi gjuhësor dhe i marrjes vesh mes njëri tjetrit ka ndryshuar në mënyrë eksponenciale. Kemi filluar të kuptohemi më qartë. Këtë e ka bërë arti, e ka bërë muzika, e ka bërë filmi, së fundmi ju e dini shumë mirë për shembull rastin e debateve të gati një
që unë do i konsideroja një PR të mrekullueshëm që i është bërë serialit Rushe, i cili na doli me titra në Shqip. Fakt, do të të pyesja për këtë. Si e mendon këtë që është përkthyer Shqipja në Shqip? Ishte e nevojshme? Jo, nuk është përkthyer Shqipja në Shqip, është përkthyer dialekti në Shqipe standarde. Kjo është një masë që nuk e kemi shpikur ne. Kjo është diçka që e ka shpikur Netflixi, i cili na ofron të gjithë filmat e vet në çfarëdo lloj gjuhe që origjinale që ato bëhen, e ofron në gjuhën standarde të vendit ku bëhet, e ofron më së pakti në anglisht, duke qenë që është një platformë amerikane dhe normalisht duhet të ofrohet në anglisht, më së pakti në këto dy gjuhë, do më thënë në standard edhe në anglisht, pavarësisht dialektit që flitet aty. Edhe produksioni që e ka bërë serialin Rushe ka bërë të njëjtën gjë, e ka ofruar me titra në standardin e gjuhës Shqipe. Për mendimin tim, ka bërë jashtëzakonisht shumë mirë. Sepse, unë, mama ime, prindrit e mi, dikush në Sarandë, dikush në Ksamil, dikush në Korçë, nuk arrin të kuptoj shprehjen, jo më ka boj hajgare. Nuk e kupton çka ka dash autori të thot me ngjarje. Po shaka. Unë vonë kam marrë vesh se çfarë ishte fjala hajgare për shumë. Po nuk po kaloj më. Po kaloj më shrahur vesh, në fakt duhet të thënë se jam nga Imat, nga Veriu dhe nga IMM jam nga Kolonja. Më shrahur vesh me dialektet e gjithë pjesës Veriut, pra nga Tirana e lartë, por edhe në Kosovë. Në Kosovë ndoshta kanë disa fjalë pak më të vështira, pak më ndryshme, që nuk mi ka hasur veshë, por në fakt, për njerëz të tjerë që nuk janë mësuar, është e vështirë, kesh më drejtë, Eda. Po të fundesh edhe në thellësi të dialektit të toskërisë, apo të qamërisë. Po, Eda, po. Ti ke fjalë plot që nuk i kupton. Unë kam përdorur, për shembull, kur kam përkthyer librin Muza e Ares, duke qënë se teksti në original kishte fragmente, jo i gjithi, në dialektin sicilian. Unë e shtyrë edhe duke bërë një, themi një... Po, paralogari të ndën. Paralogari në sensë, jo paralogari, po duke konsideruar librin, pra atmosferën e librit, që bëhet fjalë për Sicilin, bëhet fjalë për agrumet, personazhi kryesor ishte një burrë më shumë i rrepte dhe me ca zakone që nuk i mungojnë as një malësori, po as një labi. Po. Kështu që duke përcjellë këtë atmosferë, më desh dhe më thënë të bëja një zgjidhje. Dhe zgjidhja ime, kuptohet që unë vetë jam nga jugu dhe e njohë më mirë dialektin e jugut, por kishte shumë gjëra që unë i mësova duke rëmuar dhe duke lexuar për shembull libra që flasin para ato vende. Dhe kjo e pasuroi librin, sepse u fut në gjuhën shqipe fjalë të vjetra të cilat nuk përdoren më. Po këto janë të toskërishtes. Nuk do thotë, do më thënë që ne duhet t'i përjashtojmë. Edhe kjo çështja e të qenit që diskutohet her pas here që është dialekt, apo duhet të përdorim vetëm shqipen standarde, apo duhet të kthehemi prapë te dialekti. Nuk ka më kthim te dialekti. Gjuha duhet të jetë e unifikuar, por dialektet e pasurojnë gjuhën. Nuk është nuk është e detyrueshme që të ekzistojnë secili më vete. Mund të bashkëtojnë fare mirë, siç kanë bashkëtuar prej shekuj. Gjuha institucionale, gjuha e përditshme është fare mirë që mund të jetë e përbashkët, por nuk e detyron askënd, asnjëri që të shkruajë në dialektin e vet, të shkruajë në gjuhën apo të shkruajë në gjuhën në toskërisht. Sepse dhe toskërishtja po ashtu ka një pasuri shumë të madhe, fjalësh që nuk njihen. Kemi bërë librin e standardizimit. Kemi bërë kur kemi bërë librin e Gurët e Vetmis me Enkel Demin, që është për çamërinë. Kemi lënë dialektin, domethënë keni të folmë në çame. Po keni bërë dhe një gjë të bukur që keni vënë fjalorthin në fund, po do shpjeguar eksaktësisht për çfarë bëhet fjalë. Kur është bërë libri Rrethimi, që është më i fundit, që është atmosfera është e Shkodrës dhe ngjaja zhvillohet në Shkodër, kemi lënë dialekt folmën e Shkodrës. Pra, është shumë e bukur që gjuha të shfrytëzohet. Është një pasuri e pafundme. Ato që ti mund ta shprehësh me një fjalë, nuk e pse ta të përdorësh dy fjalë të standardit. Por standardi duhet, sepse është një mjet institucional. Dy qeverit do flasin në standard, nuk mund të flasin në dialekt.
Ka proza shumë bukura në fakt që janë shkruar në gegrisht që ti me anë të dialektit që është shkruar proza ti futesh direkt në çfarë ka dashur. Po sigurisht, po se po të dosh me gjendjen artistik pa diskutim janë. Unë besoj që nuk ka njerëj, qoftë nga jugu apo nga veriu që nuk e kupton. Të emocionon gjithë dialektin. Para se të parashtroj një pyetje nga se përmende Keldemin. Edhe ai përdor dy standarde në jetë. Këndej është i martuar, këndej më jep mu këshillat që të mos martohem kur me një inxhiniere. Kur e takosh t'ia thush, të thotë nuk ka. Kemi thënë live, mos e vrim mendin. Ja kemi thënë live. Nuk është e mirë. Unë mendoj që gjatë kohës të luftës kur në Shqipëri erdhën 800 mijë refugjatë. Atëherë ka qenë thyrja e parë. Aida, a mendon që këtu u thy, do më thonë, u kalu ajo sfida pare gjuhës Shqipe se njerëzit të azomi qunë në përgjithë Shqipërinë, kur që andej... Edhe u kalu... Daja im ka pasur një familje të Kosovës. Keç kuptime se ti, diçfar keç kuptime shka pas, për shembol, për fjallë që si në kuptu fare, a do në flinjë, a i tjetëri ka të jo së për më flinjët, a buton... Këto kryojnë situata... Atë tapallon burri, dhe më thonë, a qalon burri, a ke ditë këte? Jo, nuk e kam ditur. Po, në Kosovë, nuk pyre si... Tapallon, dhe më thonë, kjo ka thonë me raste. Po, të pale themine, të pale themine. Diçka, dhe më thonë, që mundet me kryu situata. Është një fjallë që është e gjuhës Shqipe, nuk është... Po, kjo... Pavarësisht se ju e këteni, doni të bëni pak dhe një lojë fjallësh, dhe kjo është e bukra, që me fjallët mund të luash. Në fakt, e diçka ku mendoja, është Mila Imi këshu me këtë piperin e ti me këto shakate ti edhe përpara edës. Êshtë akoma më keqë, po përmbahet është në kamera për momentin. Neve me Mila Imin kemi pa fund mos marveshe të tila gjusore. Sa vite keni që jeni bashkë 18 vite. Po në fillim... Arjeta kuptoje dialektin në... Jo, fare. Mua më duke që mi këtushëm, apo e ka zbutu me komon. Mila Imin e kuptoje. Të jemi qartë, Mila Imin e kuptoja, sepse Mila Imi pavarësisht gjithë kaj e fletë... Më duke që fletë atë dialektin standart, dhe më thënë të pastër. Dialektin standart të Kosovës, po, por gjithmonë dhe më thënë, duke qënë që kjo është brezit, më s'flasë kosovarë që tani, duke më në generata e atyre që lexonin, e ka rrahur gjuhën shumë me Shqipen standarte. Dhe prandaj është shumë i kuptushëm kudo, sigurisht që përdor fjalë. Sigurisht që përdor terminologi. Po kam idenë që e bën edhe Kastile, kur përdor në fjalë. Jo, në fillim kishim keq kuptime dhe mos marrveshje nga më të ndryshmet. Unë gjithë kam, këte kam si smundje nga Suedia, qëllimisht e kam përdorur gjithmonë dialektin, sepse në Suedi dialektet konsiderohen pasuri gjuhën suedeze. Edhe dialektet janë pasuri, që për shembul, kur ka ardhë Eda në Kosovë, një televizion i Kosovës i ka thonë që nuk mund të punosh, sepse ne nuk marrim folëse në gjuhën Shqipe me dialekt nga Shqipëria. I duan të Kosovës. Dhe... Ajo ka qënë ofendusë. Ashtë ofendim dhe ashtë për ne pasuri shumë e madhe, që ne tash kemi fillu të bashkojmë dialektet, se edhe Vlora, edhe Shkodra, brenda Shqipëris të madhe e të vogël, kemi dialektet të ndryshme. Po ka të forme të ndryshme, Gjirokastra e ka ndryshe, Dibra e ka ndryshe, edhe një Gjirokastrit me një Dibran, ndoshta dhe nuk kuptohen me njëri tjetër, në të flasin në dialektet përkatse, në të formet përkatse. Unë kam 18 vjetë që kur më flasin, për shembull, kur më flisni në Kosovë, në fillimit të shami lejmit, a ma bon me titra vla që më të në të kuptojë. Po tani fletë, Eda, kur shkon atje, njësohesh me gjuën? Tani e qaj. Sidomos, kur ashtë në Tiranë, përbalë policëve të Shqipërisë, mund të tregoj kjo rastin. Jo, më mirë jo, se më marrë. Një dit nuk kishte parking në qendër. Po, e parkovat e taksit. Po. Edhe vjen një police më thotë, zonjë keni parkuar gatin. Alla hile, motër, nuk jo më ka gjej parkim, me më vra, a ban, veç 3 dakika bre me elon që tu, edhe erdha, o ktheva. Po. Okej, motra kosovare, dakor. Shërbeu. Mirë, do ikim në
publicitet, edhe do rikthehemi që të flasim pak për tendencat e theksuara mbas luftës në Kosovë që të ndajnë gjuhën Shqipe, të kryojnë dy gjuhë, gjuhën gegnishte edhe toskrishte, që është shumë e dhimbshme, po pra të do flasim në pjesën. Kemi një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.